Me një ceremoni ushtarako civile sot në shkollën e mesme teknike 11 marsi është organizuar eventi për ndërzimin e dy kabineteve për gjutë huja të kësaj shkolle e cila ka ardhur si donacion nga kfori turk që vepron në Kosovë. Këtë ceremoni sot kanë prezentuar kolonel Cem Sinan Barım, komandanti batalionit turk në prizen, konsulja e konsulatës turke në prizen Elem Altum dhe misafir të tjerë. Me këtë rast, gjatë këtij përurimit të këtyre dy klasave kabinete për gjuhë të huaja, kolonel Barım tha se edhe në të ardhmen shteti i Turqisë do të bëjë investime në këtë shkollë, por edhe në Prizren. Jam i kënaqur që sot jam këtu në këtë shkollë dhe uroj që nxënësit të kenë lumturi e të realizojnë edhe projekte tjera këtu bashkarisht, ka thënë ai. Özellikle öğrencilerimize hizmet etmek, onların ihtiyaçlarını karşılamak, geleceğe bir ışık vermek bizim için çok onur verici. Sidomos të jem në shërbim të nxënësve është një lloj ndriçimi së ardhmes. Këto shërbime që janë dhënë këtu, domethënë është një dhuratë e Republikës së Turqisë miqve tanë, që në të ardhmen do të nënshkrojmë edhe shumë projekte më të mira, ju faleminderit. Ndërsa këto investime i ka përshëndetur dhe konsulja Elem Altum, duke uruar mësim më të mirë për nxënësin e këto kabinete. Başta Türk Temsiliyeti Başkanı olmak üzere emeği geçen herkese teşekkürlerimizi sunuyoruz. Sëpar, hayırlı olsun. Sëpar edhem ju them mirëdita gjithve, uroj të me thonë kryetorin e këshillit turk që kam bërë këtë projekt dhe të shiroj të jetë një projekt i sukseshëm për të gjithë. Ju faleminderit. Drejtori kësaj shkolle Xhelal Susuri ka falendëruar gatishmërinë e kforit turk për këto investime dhe ka theksuar se ky është donacioni i parë nga kfori turk për këtë shkollë, por i tha se shpreson se në të ardhmen do të ketë edhe investime tjera pasi që tashmë i kanë edhe projektet e gatshme. Më vjen mirë që për të parë kfori turk u kujtue që shkolla teknike e Prizrenit me bën investim. Nuk është investim aq i madh, por shumë i rëndësishëm sepse këtu, si më thon se gjuhës angleze, e kanë dy kabinete shumë të mirë të pajisura. Dhe njerë i falendrojmë shumë forit turk, vlerë diku në është rrëdë 12.000 euro. Edhe shpresoj që kjo është vetëm fillimi, kurse në të ardhmen kemi projekte tjera që prapë do të investohet nga forit turk. Investimet për këto dy klasa në këtë shkollë kapin lartësinë prej 11.850 euro.